Problemi është ky. Problemi është se këto lëvizje do të thotë funksionojnë brenda paradigmës socialiste. Do thotë brenda tyre nuk ka për shembull mendim politik që lidhet me demokracinë liberale. Unë mendoj që enverizmi, tash nuk mundemi me diskutu për këtë punë, enverizmi është baza e këtyn organizatë. Cilë enverizëm? Po dhe enverizmi i pas vitit 1978. Përveç nuk kësha thonë qështë. 1978... A ka pas në dikim, natyrisht ka pas. 1978, kur elementi nacionalist fillon me predominu në elementin e majt. E majt edhe të enverozhëm. More, unë nuk kam t'i kontestu këtë që ka thonë për zhvillimet në brenda Shqipënisë edhe të kënë verhojë. Unë po flasim për kontekst. Këtu ka pas rezistencë brenda Shqipënisë. Cila rezistencë? Cila rezistencë? I pasaj ato qështët që i patë të bëmi saru me Ramabojen edhe i saru me... Po në problem, edhe një sen. Veç edhe një detaj. Edhe një detaj. Qështë e është se enverizmi mbi cilin apo për cilët jenë frimzu këtë organizata, të tëtë është bazu në imajin e një enveri imaginar. Ato nuk e ka njoft enverin real. Enveri Kosovës është imaginar. Të tëtë një lideri për krymë, një lideri komtarë. Madje nëse lezojnë dy letrat Jusufit, për kështë kjo? Po, lezojnë letrën Jusufit të guen dhe rëhojës. A mos është tema kjo, sa të ush flasën, për kjo është shmuj më ka... E cila tema? Cila tema? Që shërë 17 janarit, që ka pasoj? Po, që kjo është, që kjo e ka bërë, 7 majerë? Jo, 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 kjo është një nga. Që kjo është? Ja, ja, kjo është një nga. Pa e nërhojën, pa e nërizmin, shmoni me kuptu, shmoni me kuptu. Ja, të gjohë me po. Që është që alë qëmë së shtrovët kështu, si që përshtrojmë ne, që është që në Levizjes Komtore në Kosovë edhe në visët e saj, atëherë përfundimet gjithë mund të tjenë nga bushë. Përfundimet do tjenë gjithë mund nga bushë. Shumërite e të dhëmë. Sepse, Levizja Shqiptare në Kosovë edhe në visët e saj, nuk mund të shpjegohet me shkasje të jashtme. Shkaku, dëgjot. Jë nuk e kohë të temë. Shkaku i të gjitha lëvizjeve në Kosovë, është pushtimi. Ti po projekton, projekton ide tjetër. Na po flosu. Lëvizja ka qakë në Kosovë, kur ka egzistu, s'ka qenë në rogja. Lidhja prizajin, kur është me lisë, s'ka qenë në rogja. A e shanë tjetër. A s'mun mi shpunësh mi do. Dëgjot, nuk mundës me e shpjegu. A s'kon lidhje. Qyshe me ndosht i lidhjen. Qyshe me ndosht i lidhjen. O s'kishe t'i ki emin. O kjo po shkruun organizata marxiste, leninste e Kosovës. Po shkruun fronti kush popullor, po shkruun Levizja Socialiste, ku e gjitha sa që të një qërë një vesimit. Qërë në publikën është Shqiptarë në vëzhe. Ju, me një moment, ju e kopioni, ju e kopioni, e kopioni fjallë për fjallë, fjallurin, terminologjin e nërëhuzës. Le përka së në formime fronti gjithë popullor, pa dalim feje, krahin e ideje. Po kjo fjalli, kjo fjalli e Levizës nacional antifashiste të nërëhuzë. Ju s'kot kjeqe, unëveç të shpërgjën e nërëgjimë. Levizja popullor e Kosovës është organizat e marxizve të popullor. Pa dalim e ideje. Fronti kush popullor, sërë termi është kjo? Fronti kush popullor? Po front. Masonarte e mërtimi. Masonarte e mërtimi. Ja, mërtimi e mërtimi. Ja, nuk thotë. Qysh nuk thotë. Nuk thotë. Jo, këri pasë për qëllimi. Qëllimi, ja. One nuk e kontestaj. One nuk e kontestaj si qëllimi ju i ka qenë qëllimi Kosovës. Kaq? Po, ka qenë vetëm njëra pjesë e qëllimit.
qëllimi pjesa tjetër që me u bashku me Shqipërinë, Shqipërinë socialiste. Ne shkojmë janë rusisteve. Ja, me bashku me Shqipërinë socialiste me fanorin e marksizëm, leninizmit në brigjet adriatike. Po mirë, ti më vaja tjetër. A ka mundësi më mirë në Jugosllavi? Do të thotë, kjo është vrojë 100 mijë njerëz këtu. 1982, 1999. 91 kur ka ra komunizmi, LPK-ja formalisht e ka hekë këtë pjesë. Edhe realisht. Por në zemër, ka vazhdu me mbajt, Por është problemi tjetër. Jo mundësi që të shpikon se... A dip se korenësit malë kjo. A dip se korenësit malë. Sepse shumë gjera të mlo. Shumë gjera të mlo. Shumë gjera të mlo. Por arve në... E me të dokument. Problemi është ky. Po duhet të thonë që edhe ndryshime të mëdha në histori. Po çfarë? Ja tash po ndryshime të mëdha në histori se përfundon. Çfarë vaja vetë ku bazohet vetë. Ne zëjmë. Ne zëjmë. Ju ku kif programin. Ne kemë në vizë të kaçat. Vetëm do të thotë, edhe këtë element edhe po ndërtoj. Se ju fal se mlaku më fol. Ja, valla ke fol. Valla. Shiko, ndryshimet e mëdha shpeshherë në historinë nxiten nga idetë gabume. Që është ideja këtu, bro? Ideja gabume është enverizmi. A jenë të bukë? Ideja Titos ka qenë edhe... Ideja gabume, fatë. Unë e di që procesit doja njësën për ideja gabume. E dim nga sociologia, nga historia. Problemi është këtu. Që mua cila që tuk e ideja gabume. Problemi është se... Kjo ka ndiku. Qëla ke ideja ka bërë, ma nësëm ka vërë. Kjo ka bërë edhe o mirë me në avon kjo pak, se në që se ki për debatën, me bërë së o banë, përdo. Fol, së ideologi. O ideja ka në qëllërimi Kosovës. Themelore. Oke. Themelore. Gjëvat, gjëvat. Gjëvat. Që kjo është ideja? E shpikojnë, Billy. Pa e kry pjallin, nuk gjëllon me fërë. Oke, a vënë më smi bo pytje që dha kryn, pra... E rëndësishme të gjithë unë është se pa këtë organizatë, pa LPK-n, e cila i ka pasë të ide, sepse është themelu mbi të. Ne nuk do të ishim në gjithë